Një mësuesë nuk e mposh dot atë që ka syt pishja si shqiponi. Zoti ministër, në mirëdit, me qenë se ma thatë, po, është e vërtet që jam kërcënuar nga Agim Pepa dhe kam arrestuar në bashkëpunim me forcat e policisë Lezhës. Agim Pepa që u vrau komisar Malushin që bashkëpunonte me drejtues policisë dhe sot është me burgim të përjetshëm. Jam larguar nga policia shtetit 2 herë, pasi kam denoncuar një drejtor policie të lidhur me mafjen dhe me krimin dhe u dënuar 7 vjet. Me kërkesën time, jam larguar në 2005-ën sepse ju futa politikës me kërkesën time, kur të duash, erën tjetër t'i bie të dy shkresat që kam ikur me kërkesën time. Nuk do merrem me rezultatet, por du të them, zoti ministër, jeni mirë, rini urt, inshallah ju mbajnë, ju ka prishur karrigja shumë, nuk do merrem me ato të tuat ku ke qenë komandant i regjimentit dhe i ke dhënë vëllezërit të tu 3 ish reparte ushtarake, i ke privatizuar në Marikaj, në Vorë, edhe këtu të depo ujit në Kamës, apo për në një shtëpi në Lalës, por kjo është, ma le 30 sekunde. Besoj që kam. Kështu që kur të duar, zoti minister, me ata për ralla dhe me ata që ke aty, ma di në një drejtus aty ta ka marë në makin penga Jagim Pepa që është me burgin për jetëshëm, kështu që rri urt, sepse nuk e i zotit të drejtosh rëshenin, as Lezhën, as ministri, nuk të pyet drejtori i përgjithshëm, nuk të pyet sekretari i përgjithshëm, madje po të heqin, të ka mbajtur një ministër kukull dhe po të përdor. Uroj mos kesh fatin e Samir Tahir.